صلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. فرندريم تكون رتم الله صلوات من محمد صلى الله عليه وسلم بشوق تاتي إذا تشي فاسر نتمنى دير ديتنا أكيامت كمي برمين ديسا درسة دفوندت ديسا نغا فيالت شوق vetë Muhammedit sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam dhe nuk është më e panjohur për neve se pse duhet më kujdes për fjalët e sahabëve radiyallahu anhum ajma'in. Allah na takof me ata në xhennetul firdaus. Prej fjalëve të emirul mu'minin al-mulham i frymzum që kam prej anës Allahu subhanahu wa ta'ala Umar ibn Khattab radiyallahu an është fjala e njohur që ka thonë rrëthpunës e gjahiljetit. Fjala e njohur që ka thonë rrëthpunës e ignorancës, gjahiljetit. Ka thonë Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, këtë fjallën e transmiton Ibn Qayyim al-Jawziyja, Allah më shëroft, kala Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, innama tankulu ura l-islami, urwatën urwa. Thot, islami dhe të prishet ruza ruza. Sikur që të spet kanë mundësimu prisht në atë moment kër i prejmë. Të spet, kan ruza apo ruzat që i bajnë fëmijët këtu më radh, nëse i merri këput gravitacioni i rrezon ato një pas një, tanqulu ura al-islam urwatan urwa. Islami, kjo fe e ndershme që Allahu neve na ka gëzuar këtë fe, edhe ka ndëruar me këtë fe, të cilën fe duhet më rujt na tregon Umar ibn Khattab radhiyallahu an se si ka më prish. Na tregon Umar ibn Khattab radhiyallahu an si ka më prish. تنقضوا عرى الإسلام عروة عروة إذا نشأ في الإسلام من لم يعرف الجاهلية كورد تفين ديسا يرزين إسلام تسيرت نوك يوفين جاهليته كيف شفيا لا عمر بن خطاب رضي الله عنه اتسلنا مسانس سيكا منسيم وبرش فيا قد بريوض إسلامي كقالوه الحمد لله رزي قد بريوض وميتي محمد صلى الله عليه وسلم كقالوه ميربو akoma kanë mbet disa prej rreve të këqija në këtë umet. Akoma kanë mbet disa vende të këqija, disa ignoranca të mëdhoja në këtë umet, ku një pjesë e umetit islam, kjo rini sot që shihet në përxhamia. Kjo dhjem të ri që shihet sot në përxhamia. Kjo është një mishë të prej anës Allahu subhanu ta'ala, mirë po një të në kovë vlasni. Këtë frit, mundohet shejtani me e shfrytzuar. Mundohet shejtani me devijue këtë fryt, këtë ujë të madh, këtë bereqet të madh, këtë shi të madh prej anës Allahut subhanahu wa taala, mundohet shejtani me e devijue. Mi dhon një rrugë tjetër, mi dhon një kahje tjetër. Prandaj kujdes. Rinia duhet të bësh kujdes. Muslimani që fal 5 kohë namaz duhet të bësh kujdes. Muslimani i cili agjeron muajin e Ramazanit në të ditë të nxehta, duhet të bësh kujdes. Njeri që i ka frikë Allahu, me pas kujdes, që mësë të bje në kurthën e shejtanit, që mësë të bje në fëkhin e shejtanit, nga se shejtanit ka përgatit ta. Umar ibn Khattab, radiyallahu anhu, ka mësu në medresën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka qenë anti-shejtan dhe anti-dajjal. Bi ebi wa ummi, sallallahu alaihi wasallam. Edhe Umar ibn Khattab, ka qenë anti-shejtan. Ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, stakon ti shejtani me një rrugë. Vetëm se ndër rrugën për ti Omer. Ma se leke Omerun fëgje. Illa wa se leke shëjtanu fëgje të në ukhra. Nuk e hec Omeri një rrugë vetëm se shëjtani hec tjetën. A thu valë, qka pas ka pas Omer ibn Khattabi? Omer ibn Khattabi vlasni e konë djal i ri, si kur jo kështu kura vëzue. A di një së veti ka pas? 28 vjetë. 28 vjetë. Djal i ri e konë. Radhi Allah en. A ka pas të ledzu me shumaj? A ka pas tës fakultet? Ka pas diçka shumë madhe? Jo. Umar ibn Khattabi ka pas sinceritet vëllazni. E ka kap fejnë Allahu subhanu ta sincerisht. Jo si pas trendeve të lazdrijave të sodit. Jo si pas trendeve dhe mendjeve të njerëzve dhe kuptimeve që mundohet shejtani mi adhon fes e shkjal disa forma, disa kalope të gabushme. Si ta kesh kalopi nga bim? Udoni? Kalop? Si ta keni kalopi nga bim të fes islame, gabim e kini vëllazni. Dhe me pas kalopin e gjërata dhe të para të muslimanëve, sikur që ata e pas kanë marrë veshfejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Tanqulu
الاسلام عروه عروه اسلام يو بريشكا روزا روزا كي اسلام ني بري روزا واش اجريم يا با ني بري روزا واش توحيدي ما مرويه ني بري روزا واش نمازي ني بري روزا واش حاجي ني بري روزا واش سينسيريتيتي اي دريسيا اي ترانسبارنسا اي مداش الله اي مداش بيامرين صلى الله عليه وسلم كشتو مرا روزا روزا كور بريشن روزا كور ندانتو ني ناتي تراس. إذا نشأ في الإسلام من لم يعرف الجاهلية قدت فينا إسلام ديسا ديال موشة تري قدت فينا إسلام ديسا ديام تأوزوم ديسا نرزة شفاري النماس أيابين زشاط أعجرون ميربا لا يعرفون الجاهلية نوكن يوم في الإيرانس تشم أكاد درس في غنت رمضان في رمضان ما شاء الله درس فوق بريج الله أبا إذا سنة تبارة شي برمين درس شكاين شكاين بريشين رمضان أبا كنت أجوات أشبهوت Çka e prishin Ramazanin? Çka na e prish neve namazin? Çka na e prish neve zekatin? Çka na e prish neve haxhin? Kush kin haxhilert në haxhi din këta? Çka prishet? Çka e prish umrën? E mirë, çka e prish islamin? A duhet me mësuna çka e prish islamin? A duhet me ditë se cila zanafila e gjehlit prej nga fillon shejtani me herin? Akulli kur fillon shkrinjet prej në mes a prej funit? Kripa, kur fillon shkrinjet, prej nga fillon shkrinjet, e? Fillon dërgada prej bregdetit, apo? Prej fillimit. Këtu fillojnë cilët. Dhe dal gadal, përdor shejtani një strategji, e cila përdorët në gjau strategji në kohën e sotit, prej anës amerikanëve, me të madhe përdorët, kjo është një temë tjetër, ajo në strategjia t'i afrosh armikut pa të vërejt. Shejtani, i afrosh zemrës e njeriut. Shejtani, i afrosh fest tande. Fest ton, i afrohet dalgadal, afrejo armiku dalgadal, mësë qohet tje, nga se ku të qeti armiku atë rruat, apo? Mi po kur nuk qe armiku, në këtas nëjna armisë të shejtanit, apo? Nëjna armisë të shejtanit, ajna afrohet dalgadal, dire se të mërë zemra, kur të mërë zemra në qove, kur ndot ka kjo vlasni, kur na nuk e mësina që ka në gjahiljeti, kur na nuk e mësina të kundërtën e islamit, Shirkun edhe kufrin, edhe nifakun, edhe riddën, renegatizmin, ndaljen prej fejës islame. E shok të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem vazni, pas kanë qenë të informum shumë mirë për qështet e besimit, edhe kanë ditë shumë mirë se prej nga ka mundësimi u prishveja. Për të ibn Mesudi radhiallahu anhu ka thonë, prej fikhut, prej kuptimit të mirë, të fejës Allahu subhanahu wa ta'ala, është njërë të kuptonë fejën, edhe ta dinë se prej ka mundësimi u sulmu feja. Feja, islame, Kjo, se e zhe që e bëjnë ju, namazin që gini artu, Allahu që i ka ullzu ma gjerue, e me konë njerëz që dhe një islamin ju, edhe Allahu qeshet me juve gjelmosh atri, Allahu gjellara qeshet, krenohet para melaqeve, ju bahi bihil melaike, Allahu krenohet para melaqeve, këto gjelmosh atri, kanë mundësime shku me vazina, si kur që i shkojnë krejt, këto gjelmosh atri, kanë mundësime shku në disko, si kur që i një zoni, këto gjelmosh atri, kanë mundësime mashtruhe, me mashtru njerëz, me hangër të mirë, këto gjelmosh atri, kanë mundësi, mi po mojme në lasni, qëtë kapital, të mos mashtrimit, nga ona shejtanit duhet me erujt me diqka, ajo është që ta njëfni se qka është gjahiljeti. Ta njëfni se qka është besimi. Edhe, masë saj me rinë Allah Gjellarën, në sabahat tjera, do të flasim disa prej meseleve shkurtimisht, se qka ka mundësi, ku ka mundësi njëri me prish, por në besimit vetë. Shkurtimisht. Në flasim disa prej meseleve. Pra ne ka thonë, vijim, im një kajim, rahmehullah, وهذا لانه اذا لم يعرف الشرك وما عابه القران وذمه عمر بن الخطاب يكافون كثيار سبس كورنيريو نو كان يف شركون ذا اتس تشفار قراني كا برتش تشفار قراني كاننشمو ابا ناثنا كنا امام قراني انا لازم قران ابا ابسنا قراني قراني كا برتش دي ساسن نويت اي كا كيش دي ساسن قران شكا كيش الله جل وعلا اي كا كيش هم مشرك Va ka kesh zotat, ka thonë kur njani për i tyre mejt në zorë e mërë ushim, e hanë, i thullin e vetë, i koordinati. A di Allahu Gjellewala ka përmenë në Kuran, ka thonë, vjen miza, u një slubë humu dhubabu, mërë diqka prej i thullit, lesë të nkidhu humin, s'ka mundësi miza me shpëtuat që e mërë, i ka përqesh Allahu Gjellewala. Nuk e dash mi të regus disa dopsit mëdoja që i ka, shirku, pra në njëri dhutme u pastru pësaj. Po duhet me ditë se Kurani i ka përqesh Wa ka e fihi wa akarrahu Nëse njëri ju thot Nuk e kupton se qka është shirku Qka e prish islamin
روزا روزا اتهر نيرو كامون سي مران جاتبون وهو لا يعرف انه الذي كان عليه اهل الجاهليه فكور دوت كيا ندوت نو مومنت ان كورنيرو نو كدنسا نشفار جيندي باسكو نجين استات الجاهليه ابو لهبي نشفار جيندي اكو ابو جهلي نشفار جيندي اكو كوشن مولا تو نيرزي بس كوراني باسكو برسيش تو نيرزي بس كوراني باسكو ترغوسا تو باسكو نباس في لارسي بس باسكو شكون جهنم تو نيرزي ا نو باسكو نجين نيرزي تمنشور A nuk pas kanë qenë njerëzit dishëm ato? Kanë qenë dishëm. Kanë qenë të menqër. Tanat i kënë pas, të kanë më në kënë pas. Nuk janë pajtu me qatë caktim të Allah që i përra në ndje. Nuk janë kanë të knas me ndëgju Muhammed a.s. Nuk janë kanë të knas me ullë me Bilali zbashku, me Khababin zbashku, edhe me tjertë. Kanë dash me pas privilegj të dalu me kanë për njerëzit tjertë. S'kanë pas mundësi ata me përra nëndu vetën me unështru zbashku me muslimant. Anda edhe, kanë anë qëta. Ajo, kjo është gjahilit. Përndaj për kësajdu me pas kujdes. Mësë me ranë këtë pun. Waqa'a wa aqarra, thëtim një kajim rahme Allah. Kur njeri unë nuk e njef ka gjahilitin. A gjahilit është gjithë ajo periud që akon para Muhammedit aleyhi sallatu e selam. Edhe sot shumë gjahilitit që shofim na. Rrugës, në përmedjume, në pazare, në herë në për gjamia, për fatë keq. Ishe një, sendet, gjehlin të madhë, shkume e gjehlit bile imun njerëzit, Keni kujdes ozni për gjahlit. Keni kujdes prej mashtrimit shejtanit. Nga se shejtani ja hap njëriut 99 dyrë të khajrit për një dyrë të shërët. Mojnë i mëngë ta. Shejtani, ti hap tyje, djarash i ri, që e ullzue, 99 dyrë të khajrit. Jo një, dy, tre, 99 ti hap për një shërë. Nga se nëse bjen qatë shërë në shërën e shirkut, aja vlej 99. Andaj, me këtë e përfundojna, Aisha radiallahu anha e kapit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për njanin nga arabt i cili ka qenë simbol në bujari simbol në bujari ka thonë një Rasulullah o i lërgëm i Allah a si boni dobije a si boni dobije kur gjo ajo bujari e madhe i ka për 100 deve 200 deve i ka mërtu gjemë të ri ju ka dhonë njerëzve ka qenë prej njerëzve bujar i njohur në bujari këj person i cili prej fukarallë ku të madhë Për e fukarallë ku të madhë, nuk ka pas qka me hangër, fëmijët kanë kërkue, ndërsa kush është prind e din këtë gjendje se si është, kur fëmija të lip tyje, e kur njeri nuk ka, qfar gjendje keq është, ka hip në kodrën më të lartë në Mekke, për murëzue. Për vera, Allahu Gjellare e mundësën me gjithë një qipt madhë maltan, një qipt madhë maltan, pas të i bërtë më i pasur i dhe si shenë farenderimi ju ka dhonë njerëzve. A i që rëdhën ka thonë, Jerusalem, si boni dobi kja? Allah i ka thonë si ban dobi, oj Aisha, sa aj një ditë prej ditëve s'ka thonë, Rabbi gëfirli, o zëtë më falë mua. Aj si ka ditë hakin e Allahut, subhanahu wa ta'ala, fa tanë ku du bidhali ka urua l'islam, ma ndaj thëtë kur njeri ju nuk e din, nuk i din këto kur, thëtë shëjtanit, këtë gjahiljet të shëjtanit, atëher, filon, islami, mi u prish, urua, urua, ruza, ruza, si kur që i prishin të spet, si kur që i prishin ruzat, ruza, ruza, njënga Të mësojmë se qka e prish islamin. Sikur që e mësojmë se qka e prish agjerimin. A, vrej njënit prej neve nëse njënit prej neve nuk e din se qka e prish agjerimin. Qka agjeron atër? Për qka agjeron atër? A, vrej njënit prej neve me shku në haq. E mësme din se kur du të me shku në Muzdelife. E kur du të me shku në Qabe. E kur du të me bërë të afur i fadha. E këta dhe ata prej rukënëve. A, vrej njënit prej neve. Po ashtu edhe islami jon, që është kapitali më i madh i besimtarit, vallahi, këta përgjësitë Allahu Gjellara, prandaj ta dim se Shejtani fillon prej mos njohjes të ignorancës. Kur ti nuk e njeh xahiletin. O sallallahu alejhi ve sellem Muhammed wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.